24 persona. Mbi bazën e provave siguruara, gjatë hetimit, u organizua dhe u finalizua operacioni policor I koduar Harta, në kuadër të cilit u kapën dhe vunë në pranga 20 persona, si dhe u shpallën në ngërkim 4 të tjerë. Gjatë operacionit, u sekuestruan me cilësinë e provës materiale, 2 kg e 120 g kokainë, 300 doza kanabis, 130 doza heroin, shuma prej rreth 5 milion lekësh, 1.700 euro, 11 automjete dhe 29 aparate celular. Nga hetimi ka rezultuar se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, veprojnë të ndarë në grupe të vogla dhe shpërndanin lënë narkotike në zonat të ndryshme Tiranës dhe Kamzës, afër shkollave, lokaleve të natës dhe ambjendeve tjera që frekuentohen nga të rinjt. Po nga hetimet, rezulton se pjestar të këtyre grupeve kriminale përdorin mesajet koduara dhe kërësisht qarkullonin me automjetet transportit publik për të shmangur kontrolet e policisë. Specialistët për hetimin e narkotive në drejtorin vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim me prokurin e rrethit gjyqësor Tiranë, vijojnë veprimet hetimore për dokumentimin e plot të kësaj veprimtarie kriminale dhe për të identifikuar dhe vënë para përgjegjësisë ligjore persona të tjerë të përfshirë. Theksojmë faktin se gjatë 3 muajve të parë të këtij viti janë finalizuar 5 procedime proaktive në bashkëpunim me prokurinë, janë mbi 6 kg kokainë dhe heroinë dhe rreth 80 kg kanabis të sekuestruara, si dhe janë vënë në pranga mbi 20 persona. Rezultatet e arritura tregojnë angazhimin, përkushtimin dhe vendosmërinë e strukturave të hetimit narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Tiranë për të goditur këtë veprimtari kriminale. Drejtoria vendore e policisë Tiranë falenderon qytetarët për informacionet e shumta të dhënë për këtë veprimtari kriminale, të cilat kanë qenë të rëndësishme për nisjen e hetimeve. Po kështu, drejtoria vendore e policisë Tiranë fton qytetarët që të bashkëpunojnë akoma më shumë me policinë, duke denoncuar çdo rast palishmërie në cilën do fush që ajo shfaqet, pasi së bashku ndërtojmë një ambient më të sigurt. Faleminderit.